Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka kërkuar front të bashkuar në luftën kundër racizmit pas protestave të ashpra të shkaktuara nga një video ku shihen ushtarët e uniformuar hebrej me origjinë nga Etiopia duke u rrahur nga policia, duke folur mbrëm pas një takimi me liderët e komunitetit të hebrejve etiopian. A i tha se ne duhet të qëndrojmë së bashku kundër fenomenit të racizmit për të dënuar dhe eliminuar atë. Më shumë se 50 oficer të policis dhe 12 protestues të ishin lënduar gjithë një demonstrate në 2 maj. Mëse 135.000 pjestar të këti komuniteti jetojnë në Izrael pasi kanë imigruar në 2 valjë në vitin 1984 dhe 1991.